Edhe pse ka fituar mandatin e tretë, Edi Rama nuk po gjen qetësi brenda partisë së tij, pasi çamarrokët po trashin zërat dhe ka nisur një përplasje të egër dy ditët e fundit. Në kupolën e Partisë Socialiste ka nisur lufta brenda llojit për postin e ministrit të Brendshëm. Ka qenë Tauland Balla ai që i pari deklaroi për Top Channel, pasi fitoi 8 mandate në Elbasan, se nuk do të rrijë më pushim, por këtë herë do të jetë pjesë e qeverisë, duke bërë të ditur se i takon dikasteri që drejton policinë e shtetit. Deklarata e Ballës ka gjendosur të tjerë dhe ujrat janë ngritur fuqishëm 8 ball në detin e zemërimit të krerëve të qarqeve kryesore. Blendi Klosi ka bërë të ditur paktin me Edi Ramën gjatë diskutimeve me kolegë të sferës së lartë të Partisë Socialiste, i cili ka thënë që nëse do të merrte 5 deputet në Berat, i takonte thjesht të drejtonte gishtin në atë ministri që do të donte. E Klosi ka zgjedhur pikërisht ministrinë e Brendshme, por në sherr ka hyrë edhe Erion Veliaj, i cili ka bërë të ditur se ka marrë ai premtimin për ministrinë e Brendshme, nëse do të fitonte ndjeshëm në qarkun e Tiranës. Situata ka ardhur duke u përshkallëzuar dhe Rama nuk ka shkelur as në Partinë Socialiste e as në qeveri këto ditë, duke mos i kthyer përgjigje asnjërit. Kjo pasi ai ka gënjur të tre, duke i mbajtur me gajret se do të marrin postin e ministrit. Ndërkohë që Rama ka menduar krejt një emër të ndryshëm, madje flitet një politikan që vjen nga e djathta por që tani nuk është aktiv. Zërat pran kryeministrit thonë se përflitet një emër që ka qenë pjesë e qeverisë Berisha në kabinetin 2005-2009. Po çfarë përfaqësojnë interesat e tre lobeve brenda Partisë Socialiste që po kërkojnë postin e ministrit të Brendshëm? Tauland Balla po synon që të sjell grupin për rreth Fatosnanos, i cili po kërkon lokmën e madhe pas mbështetjes së fortë që i dha Edi Ramës përpara zgjedhjeve ku sulmoi fuqishëm Ilir Metën dhe Sali Berishën. Mësohet se deklarata e Ramës ka mobilizuar mjaft socialistë të pakënaqur deri në 2019-ën, të cilët edhe ka nisur të punsohen kryesisht në postën shqiptare dhe disa organizma të tjerë shtetror. Por pas Ballës qëndrojnë klanet e forta të Elbasanit, të cilët arritën të japin një mbështetje Partisë Socialiste nëpërmjet një operacioni kapilar në të gjithë qarkun. Ndërkaq, pas Blendi Klosit qëndron klani i fort i Vangjush Dakos, Adrian Çelës, por edhe qifes së Peqinit dhe njerëz të tjerë afër enturazhit të Edi Ramës. Ky është një klan shumë i fortë dhe ka bashkuar kërkesën për Klosin jo vetëm me rezultatin e Beratit, por edhe të Durrësit, ku natyrisht prapa janë grupet e forta të interesit në qarkun Durrës që kanë kontribuar përfitore në zgjedhjeve atje, si të fortët e Shijakut, por edhe Niklës e Fushkrujës. Kurse Lalieri pritet të rihedh në treg njeriun e tij të afërt Fatmir Xhafajn, për të cilin bëri çmos për ta zgjedhur deputet, duke thyer Hersin në listën e Tiranës. Një akt ky që i ka dhënë Xhafajt një fuqi politike për të rikërkuar postin, që Rama ja hoqi pas protestave që erdhën nga opozita, si pasojë dosjes së të vëllait që ndodhet ende në burg për trafik narkotikësh në Itali. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që ulin si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.